Gati? Pa. Prej disa ditësh, një fushat shpifjesh, dezinformimesh me frymë përqarse kombëtare, ka nisur nga e njëta mendje e prishur, e cila mendimin e veglave të veta të verbta, ka muaj dhe vite që dezinformon dhe përpiqet të përqarë shqiptarët. Duke marrë shkas nga një interviste e imja në një gazet perëndimore, ku konstatova problemin e rënd të personave me rekorde kriminale në pushtet, kjo fushat dezinformimi ka stigmatizuar një ndër komunitetet fetare në Shqipëri, komunitetin katolik. Dua së pari të refuzoj me përbuzje shpifjet e ulta, dhe thoja barbare, të cilat adresojnë në gojën time për katësi fetare për kriminelet. Dua ta them fare qartë, se qëndrimi im nuk ka qenë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se konstatimi se në zonat manti komunistët të Shqipërisë, për shkak të shtypjes dhe terrorit nga një komuniteti me lidhje të veçanta me Perëndimin, komunitetit katolik, zona që tradicionalisht votojnë djathas, personi që me sa duket tani po kalon pas meje, zgjodhi të kandidoj persona me rekorde kriminale, ndonse në komunitetin katolik nuk mungojnë si në çdo komunitet tjetër, profesor, artist, sportist, njerëz të nderuar, përfaqësues të vlerave më të mira që mbart ky komunitet. Ky keq informim dashakeqës. Shko aty se aty kemi punë, jo këtu.